Si rallëher, salla e kuvendit të Kosovës u pa e mbushur goxha shën. Jo për debat, por të martën kuvendarët u mbledhën për të ndëruar një datë historike, si që është përvjetori 26 i epopesë ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ashtu si që do rendi në fillim të seancës i e hoj himni kombëtari Kosovës e ai Shqipërisë. Por, këto nuk ishin dy melodite vetme që u dëgjua në kuvend. Për herë të parë nga këto interpretuan edhe dy këngë që shënojnë direkt rezistencën e familjes Jashari. Njëherë Ilir Shaqiri, e më pas edhe Shkurte Fejza, dhuruan emocionet të pashoqe. E kur e merë fjallën e para e vendit Vjosa Asmani nga foltoria e kuvendit, tha se kjo familje tashmë përfaqëson të gjithë Kosovën. Shaban Jashari, Ademi, Hamzat, gjithë antarët e familjes Jashari, treguan heroizëm e sakrificë të pashoq duke mbrojtur pragun e shtëpisë të tyre. Pragu i shtëpisë e Jasharajve në fakt simbolizonte vetë Kosovën. Figurën e komandantit legendare lartësoi edhe kreu i ekzekutivit. Në këtë histori të çlirimit dhe të shtetë ndërtimit, Adem Jashari dhe krej çfarë përfaqëson figura e ti, ka një hisë shumë të madhe. E i pari kuvendit thot se kontributi të rënëve në prekaz lidhe direkt me pavarësinë e shtetit ndër vite. Rënja heroike e Jasharve i dha jetë ushtrisë shërimtare të Kosovës. Kurse ushtria e Kosovës e njësuar me popullin, e çliroi atë dheun ton nga Serbia. Mirë po kontribut në këtë proces për vlerësot se dhanë edhe ata që tashmë po gjikohen në Hagë. Presidentin Hashim Thaçi, kryetarin Kadri Vesel, kryetarin Jakup Krasniqi e Rezgjat Selimi dhe të tjerët që sot janë në betejën për mbrojtjen e luftës së drejtë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. E kulla Jasharajve u tha se u bë si kuvendi luftëtarëve për liri. Aty vinin nga Drenica, Dugagjini, Lapa, Lapi, Shala Bajgorës, Pashtriku, Gollaku, Nerodimja, Karadaku e nga gjitha trojet shqiptare. Fjalë nderimi e krenarie u than edhe nga deputeti i LDK-s Anton Çuni. Ai ishte komandanti dhe engjëlli ynë mbrojtës në luftë tonë të drejtë dhe triumfuese. Sulmi i tretë i Serbisë në familjen Jashari kishte ndodhur me 5 mars të vitit 1998. Pas një lufte që kishte zgjatur 3 ditë, kishin rënë heroikisht 59 antarë të familjes Jashari, përfshirë dhe komandantin legjendar të UÇK-s Adem Jasharin.